Ajo që është që tërheq vëmendjen e gjithë opinionit dhe duhet ta tërheq edhe ta shprehim shqetësimin ton nga ky vend këtu, është se ky gjykim është duke u përcjell shkelje pas shkelje. Nuk jemi duke parë ligjshmëri dhe respektim të drejtave elementare të njerëzit, të qytetarit, siç janë klientët tonë. Në këtë rast, bëhet fjalë se kjo akt akuzë, siç e dimë, është ngrit vitin e kaluar, tani po bëhen 1 vit. Që nga viti i kaluar, është hera e tretë që kjo akt akuzë pson ndryshime, të cilat mund të them janë vetëm ndryshime kozmetike, absolut përmbajtësore, absolut për ta ndryshuar ndonjë gjendje ose për ta ofruar ndonjë provë shtesë eventuale e cila cili don nga të pandehurit, cili don nga të pandehurit do të paraqiste një element shtesë ose një element tri të provës ose të veprimit me të cilin të cilat i vijnë në barë klientëve tonë. Kështu që në këtë rast jemi shumë të shqetësuar. E patë edhe sot çfarë ndodhi. Ndodhi se gjykata dhe prokuroria nuk e kanë kontrolluar veprimin e një avokati në raport me një klient tjetër. Kjo është jo seriozitet i skajshëm, si që është jo seriozitet edhe çështja e mos përkthimit të akuzave dhe dorëzimit të tyre të pandehurve të cilët janë në paraburgim. Klienti im ndodhet që 2 vjet paraburgim, po hyn për vitin e tretë. Ku është drejtësia? Ku është ligji? Ku është garancia kushtetuese e cila mund t'i ofrohet klientit tim, por edhe të pandehurve të tjerë. Nuk kam komente të tjera, jam shumë i shqetësuar për gjitha këto veprime të cilat janë duke ndodhur në këtë çështje. Jemi mësuar, do të thotë, të përjetojmë vetëm çdo seancë, çdo lëvizje që është bërë, që nga fillimi i hetimit deri në ditën e sotme, jemi mësuar të shohim vetëm shkelje flagrante dhe asnjë respektim të drejtave dhe lirive të qytetarit në Republikën e Kosovës. Ja, zbodo redko kada sam se naljutio toliko kao na ovom suđenju danas, da zbog da u ovako važnom i složenom predmetu, gde je troje ljudi već 2 godine u pritvoru, zbog jedne, slobodno mogu da najotvorenije kažem, glupog tehničkog problema, mi danas odlažemo ročište, stvarno ne mogu da se pominim sa time. Svako od nas je pametan, ovoj optužnici može da se nazi 1000 mana, ali zbog čega da se danas odlaže ročište, zbog jedne totalno nebitne stvari, ja ne znam što da kažem drugo. Eto. Me qenë se kolegte mi faktikisht deklaruan, unë besoj që kjo çështje nuk është fare teknike, është çështje ligjore dhe akt akuza për zotin Basara dhe të tjerët është ngritur para 1 viti. Ajo çështje e keqe është se dhe shumë e dëmshme është që klienti im është në paraburgim për më tepër se 1 vit dhe prokuroria por dhe gjykata është dashur që brenda kësaj periudhe që ta vrejë se ka pas shkelje procedurale, ku është lejuar që faktikisht një avokat të mbrojë 2 të dyshuar. Gjë që nuk është e lejuar, dhe ideja ime ka qenë që gjykata të vendosë se a mund ta tejkaloj në mënyrë të ligjshme këtë apo jo, këtë situatë të krijuar, që në të ardhmen mos të kemi probleme procedurale, pa marrë parasysh se gjykata çfarë vendimi do të sjellë, do të sjellë vendim lirues apo vendim tjetër. Unë mendoj që gjykata ka vendosur drejt që ta ndërprej këtë shqyrtim fillestar dhe në datat e ardhme, me 19 dhjetor do të vazhdohet, pasi që deri me atë datë gjykata do të sjellë një vendim lidhur me shkeljet e pretenduara ligjore. Ajo që është shumë e dëmshme sa i përket posaçërisht klientit tim, ky ka qenë në policë Republikës së Kosovës dhe është pak sa e çuditshme se si akt akuza e ngarkon atë me mos kryerjen e detyrave të tij si hetues i policisë Republikës së Kosovës, edhe pse ai ka pas gjithmonë epror të tjerë të cilët i kanë dhënë çështje të rëndësishme penale për t'i hetuar, por Ade Basra kur nuk ka mund të kryjë hetime, t'i ndërpres ato, apo t'i damtoj ato pa dijen e udhëhecve të ti të policisë së Kosovës. Kolegu im, zoti Korenica, ka qenë avokati i të njëjti, do thot i Rade Basra, ku unë ka marrë autorizimin për mbrojtjen e ti prafërsisht para 1 viti, dhe janë shkresat të cilat askush nuk i ka diskutuar në aspektin ligjor, as prokuroria dhe as gjykata, dhe për mund ka qene pa mundshme që ta vej gjykatën në lejthem dhe të vazhdoj me shqyrtimin filestar pa vendosur gjykata lidur me këtë shkelje procedurale, e cila jo që do t'ishte e damshme për Rade Basaren, por do t'ishte e damshme për të gjithë të akuzuarit në të ardhmen.
dhe gjykata në asnjë variant nuk do të mund të binte vendim të drejtë dhe të ligjshëm pa të kaluar këtë situatë problematike që është procedurale në aspektin e kodit të procedurës penale. Gjykata ndoshta për shkaqe që vetëm ajo i din, nuk e ka parë se në raste të caktuara kolegu im ka marrë pjesë në seanca të caktuara gjyqësore për rastin e njëjtë dhe gjykata nuk mund ta tejkaloj këtë pa sjellë një vendim që a do të lejohet kolegu im që të vazhdojë në punën e mbrojtjes së një klienti tjetër apo jo. Është çështje shkeljes procedurale që nuk që është e pamundshme definitivisht të vazhdohet. Dikuj mund t'i duket që kjo është një çështje e vogël, por mund të jetë e vogël për të tjerë, por jo e vogël për ata që janë në paraburgim për më tepër se një vit. Dhe sidoqë të jetë, unë besoj që faji kryesor është i prokurorit të mëhershëm, nuk është faji i prokurorit të tanishëm që përfaqëson këtë akt akuzë, nuk është faji as i gjyqtarit, por i një prokurori tjetër i cili duket që pak ditë para pensionit, por jo më tepër se pak javë para pensionimit të tij, ka ngritur një akt akuzë të tillë pa eliminuar shkeljet procedurale për të cilat sigurisht që ka qenë ai vetë i involvuar. Emrin e tij nuk po e tham qëllimisht, por mund ta gjeni në akt akuzën në shkresat e lëndës, dhe është një prokurori i cili ka krijuar skandale shumë të mëdha, ndoshta edhe në këtë lëndë, por edhe në të tjerat, por ai prokuror ka lejuar që avokati i njëjtë të mbrojë dy persona të ndryshëm për veprime krejtësisht të ndryshme që gjë që gjykata, jo vetëm gjykata themelore në Prishtinë, pas një gjykatë nuk mund ta tejkaloj këtë pas sjell një vendim, kështu që qëllimi nuk ka qenë që të shtyhet kjo seancë gjyqësore, posaçërisht kur klienti im dhe të tjerë gjenden në masën e paraburgimit pa kurfar arsye të ligjshme dhe është shumë në të mirë të është interes juridik i të gjithëve që kjo situatë sqarohet nga gjyqtari dhe nuk është ndonjë humbje e madhe për disa ditë, për thjesht për një javë ditë që në të ardhmen, sepse gjykimi do të zgjasë ndoshta me muaj dhe me vite për shkak të komplicitetit që është krijuar nga prokuroria, me qenë se janë të parapamë të tepër se 40 dëshmitarë të merren në pyetje, kemi dëshmitar anonim dhe gjyqtari vetë ju tha që rasti është i komplikuar, sipas li, nëse kam kuptuar drejt, janë rreth 14.000 faqe të këtij rasti, që ka të bëjë me një rast jashtëzakonisht të rënd, por asnjëri prej klientëve këtu as Radë Basara, por as të tjerë nuk janë të akuzuar direkt për vrasjen e zotit Oliver Ivanovic. Besoj që ju e dini që janë dy persona të tjerë, emrat e të cilve mund t'i gjeni ndoshta në akt akuzë apo në gjatë seancave të ardhshme mund të përmenden, që janë në ikje dhe këta janë vetëm kinse i kanë ndihmuar personave të caktuar që t'i fshehin provat. Ka që ishte? Ja që po kushati në sërbskëm, da kaže më nështë të samreko në albanskëm jeziku, biloje faktiski, biloje proceduralnih problema, pošto jedan od mojih kolega je bio branjenik ili advokat koji je branio Rade Basara u toku istrage, gospodin Korenica, Faru Korenica, i ja mislim da sud mora da donese odluku da li će biti faktički dozvoljeno na osnovu zakona o krivičnom postupku da isti advokat nastavlja sa odbranom njegovog klijenta, pošto je ranije u toku istrage on bio advokat, najmanje je bio u jednom ročištu u ovom sudu, kad je određen pritvor za gospodina Rade Basara, čiji sam ja sad advokat, i ja mislim da ovo je proceduralno pitanje, da nije bio cilj nikoga da se odlaže ovo suđenje, nego da suđenje bude faktički kako je predviđeno po zakonu o krivičnom postupku. Ukoliko bi ja dozvolio da današnje ročište bude nastavljeno, ja mislim da bi to faktički bila nedozvoljena, pošto imamo znanja na osnovu predmeta da je prethodni advokat bio gospodin Korenica za istog klijenta, za Rade Basara, i to sud je faktički rekao da u toku naredne nedelje doneće rešenje. Ja mislim da je to najbolje rešenje koje je danas sud doneo, da je odložio suđenje za 11. decembra ove godine. Ja mislim da bi šteta mogla biti veoma velika ukoliko danas ja ne bi rekao ovo što sam rekao u sudu, da sud mora da odluči da li je to zakonski ili ne, da isti advokat predstavlja ili brani dvoje
okrivljenik, iako je Rade Basara faktički bio njegov klijent u toku istrage i bio je najmanje u jednom ročištu u ovom sudu kad je njemu određen pritvor. Ja mislim da ima samo nekoliko detalja koji su izmenjeni i mislim da tužilaštvo je optužnicu promenilo na osnovu sudskog rešenja. I ovo treća optužnica je faktički jedina optužnica sada na osnovu koje će biti održana suđenje. Mislim, ovo nije baš u redu. Ovo je bila šala. Kjo është akt akuza e tretë e cila është ngritur për këtë rast penal, dhe realisht është e pa precedent në Kosovë që për një rast të tillë penal të nivelit të lartë të ngriten tri akt akuza. Ajo se shka është esenciale të theksohet është se me akt akuzën e re, për dallim nga dy akt akuzat e kaluara, është e revokuar forma e ndihmës si formë e bashkëpunimit kriminal në këtë rast penal. Dhe tani kemi një formë tjetër të bashkëpunimit kriminal, për të cilën pretendon prokuroria se është e qëndrueshme dhe pretendohet se ekziston forma e bashkëpunimit kriminal të bashkëkryerjes në këtë rast penal. Vlerësoj se lidhur me shtyrjen e seancës së sotshme, nuk konsiderohet në interesin e drejtësisë dhe nuk konsiderohet në interesin dhe në imazhin e mirë të Republikës së Kosovës shtyrja e seancave të tilla, të cilat përbëjnë gjykimin e nivelit më të lartë politik në Kosovë. Pra, gjykimi i vrasjes së politikanit serb Oliver Ivanović. Në rast se keni ndonjë pyetje? Jo. Jo. Mundeni me parashtru pyetje në anglisht dhe ne pastaj ose për mes e-mail, ose më në kontakta. Ok. Falim deri gjithë. Ajde, Jona. Danas smo imali četvrti pokušaj održavanja pripremne rasprave u ovom predmetu. Prvi je bio 30. decembra koji je odložen za 11. februar, zatim smo imali zakazano ročište za 16. mart koje je kasnije odloženo zbog COVID virusa i današnje ročište je ponovo odloženo iz razloga kako bi se rešilo prethodno pitanje u vezi toga da li je advokat Faruk Korenica branio okrivljenog Radeta Basaru u ovom predmetu u predkrivičnom postupku. Smatram da je ovo pitanje trebalo da bude rešeno još pre održavanja i samog prvog ročišta, znači pre 30. decembra prošle godine, jer je radnja o kojoj je ovde reč preduzeta pre više od godinu dana. Krajnje neozbiljno od strane suda i od strane tužilaštva da nisu preduzeli sve potrebne mere i da nisu izvršili uvid u spise predmeta kako bi se osiguralo da se današnje ročište održi bez smetnji. Takođe, optužnica u ovom predmetu braniocima zvanično nije uručena na srpskom jeziku, ali ni okrivljenima, iako su svi srpske nacionalnosti, što je još jedna od što predstavlja znači još jednu grešku koju je načinilo tužilaštvo i sud pre svega. Ovom novom trećom optužnicom, kao što smo videli, nije dobila novi broj, iako sadrži bitne izmene koje se odnose na kvalifikaciju krivičnih dela. Kao što sam već rekla, ovde se više ne radi o krivičnom delu pomoć u izvršenju krivičnog dela teško ubistvo, već je naznačeno samo da je u pitanju krivično delo teško ubistvo i naravno ostala pratića krivična dela. Saška, hvala.